Zëvendës kryetari i LSI-s Luan Rama ka njoftuar dorëheqje nga të gjitha postet që mbanë lëvizjen socialiste për integrim. Numri 2 i LSI-s deklaroi në një postim në rrjetin social Facebook se merr përgjegjësinë për humbje në qarkun e Vlorës dhe për rjedhoi ka vendosur të largohet nga të gjitha funksionet partijake. Luan Rama u shpreh se ky nuk është një aktikje nga LSI-a, po braktisje e partisë kuadroi duke theksuar se u gjend pa dëshirën e tij përballë kësaj sfide. A i tha se ky është një nga vendimet më të vështira të marra në karierën e ti politike, për shprejet i bindur se ishte i duhuri dhe më i drejti, ndërsa shtoj se do të vazhdoj të jetë kontributor dhe votues i LSI-s. Ky vendim nuk është akti ike nga LSI dhe as braktisi e saj, aq më pak nuk është shitje e blerje. Nuk është radhti, unë u gjenda pa dëshirën time për balë kësaj sfide, por me shumë kthjelltësi, zgjodha një nga vendimet më të vështira që më është dashur të ndërmarr ndonjëherë në të gjithë karrierën time politike. I bindur se është ndërkaq vendimi i dur, vendimi më i drejtë. Unë do të vazhdoj të jem kontributor dhe votues i LSI-s, për aq kohë sa LSI do të jetë forcë që gjeneron energji dhe ide që bashkon rreth saj të rinj dhe të reja, progresist dhe eurosocialist, për sa kohë që LSI do të jetë forcë që ofron kontribute për integrimin euroatlantik të Shqipërisë. Në fjalën e tij, Luan Rama falënderoi publikisht i shkreun e kësaj partie, presidentin Ilir Meta dhe kryetaren aktuale Monika Kryemadhi për besimin e dhënë për gjatë 13 viteve që aderoi në LSI. Sot e ndi gjithashtu për detyrim moral dhe qytetar të falënderoi dhe publikisht i shkryetaren Ilir Meta për besimin dhe mbështetjen që më ka dhënë prej ditës time të parë në LSI e deri në zgjedhjet e vitit 2017. Ashtu si kundër shpreh mirënjohje dhe respekt për kryetaren e LSI-s Monika Kryemadhi, e cila më besoi detyrën në zëvendës kryetari të partisë dhe punuam së bashku për gjatë një kohë shumë të vështirë. Luan Rama ishte kryesuesi i listës së LSI-s në qarkun e Vlorës në zgjedhjet parlamentare të 25 prillit, por nuk arriti të marrë mandatin e deputetit, duke siguruar vetëm 681 vota. A ju bashkua lëvizje socialiste për integrim në qershor të viti 2008 dhe fitoj për her të par mandatin e deputetit në zgjedhjet e viti 2013. Në djetor të viti 2016, a ju zgjodh nën kryetari LSI-s, dërsa prej koriku të viti 2017, Rama mbante postin e zëvendës kryetarit të kësaj partia.